Oh! Birrë! Erë! Birrë edhe një ujë! Re në kurthin e Peter Pan. E di që nuk e ke pritur. Anduel. Ah. Kujdes mikrofonin. Okej. Ah, më fal. Di që të ka mërzitur Fjalët që t'i thash. Jeta mbështet për muri. Hey brother. Thehet besa që ta dhash. Shumë ma mirë që të kam rrejt. S'e di, s'e di. Hyni marrë, hyni marrë, hyni marrë. Ha! Hare, qa ke, qa ka vere? Thash sapate që tha Oh, kujdes ai. Jeta Se qa s'bete vlla, dola direkte se thash Allah Allah qa u be. E merr vesh ti qa bet. Qa bet, ja, qa bet. Po plako e di ku do ishe bukura e bukura për me ndejt. Aj se kam parë një vend bukur aty. S'te jo, Brenda, brenda rrjetit, brenda gardhit. Jo, jo. Plako, jo me jo, gjithë jo, vend e dhe kam. në cepturë, s'te Po gen. më këtu. O, bje, bje këtu, bje këtu, Ander, sa bukura bon për besi, je. Bje këtu. Jo, po aty s'ke një natyrë ti. Po ka morë. Këtu ke Tu zhurma morë, e e vendosim lumit. te. Ha? Jo, e vendosim me fytyrë këte. E zhurma e lumit, hajde këtu ulu. Se unë ngohën birrat. E zhurma e lumit, plako. Këtu je, e din si jam unë kështu ku tani që u ktheva kështu? Ha. Më duket sikur jam tragete po iki në Itali. Është kjo dora këtu edhe ja kështu rri unë atje. Tash këtu e plak. Po këto i ke, këto i ke pa lek? Kjo është aty shif aty. No, no. Shif sa bukur është. Aja është, aja është perl, po se di a lejohet. Ja lejohet. Na, ne. Pra me vërtetin atë ikë në Itali, po po të ishe qenë traget, do kishe blel barin 15 euro. Ha? Do kishe blel barin 15 euro. Sa i keq jeme, ti kështë. Rësh i keq. Si e marrë gjë. Pse nuk ka po dëgjon mu çik. Hmm. Randi. Zuar, brother. Do lujmë, brother, do lujmë. Me lojën tonë, që kena luajtur tani. Pa ofendime, pa kërcënime, pa provokim, do provokime, po patjetër. Por sigur kena po tani. Do flasim këtu, do shkojmë gjymë rrjetën, Jo, jo. mos bim nivelin e tyne. E Randi për shembull ti vjen i nat. Që Po s'ka qa bën. Se për t'ja t'ja futi e ime. Plago, s'kam qa boj plago. E diskutoj, e po mirë, e diskutojmë. Shumë mirë, mirë. Ke mundësi që këtë gjë mund ta përdorësh. Vuri yllin para e Randit. Ë? Vuri yllin para e Randit. Po. Vuri nenën para e Randit. Po. A kupton? Ai hoqi kë hoqi mua, Mua, ty, Esterin, Big Mamën. dhe E randin. e Randin. Ndërkohë kishte Nenën, nenën, yllin. kishte yllin. Një, E kupton? një. Një. E kupton? Është prandaj them unë është ati i vjen i nat ose i vjen keq, i vjen pak rënd kur i thoi pa bes, pa i është i pa bes plako. Bosës. Ja, po qysh me ta futun ty që kanë kokës atje në foto. Që kanë foto me ta futun ty tull. Qa ku pa, qa ngeli për më? Unë kam sedër vlla, e kupton ti? Unë kam sedër, unë ajo më vjen i nat me kastrën, ai se di që unë S'ka gjë mër, kastro është e të bë. kupton. Andre, le, kastro të bë punën e vet. Po ta bëj si duhet, dhe unë e kam bërë si duhet punën jashtë. Tani jam i Unë e kam sigurt bërë që në shiko, TikTok, po. jam i sigurt që e gjitha kjo që është në Për një arsye. E ka i të mirë, Po. shumë të mirë në favorin tonë. Okej? Tani ne na këtu të bllokum, ne na rrimenja Po që ne di çfarë do të na ngeli për të thënë kur tani e, neve për unë vërtet fitova çmim, po fitova zemrat tuaja. Zemrat e publikut janë fituar që dy muaj. Se din mor vëlla, se din si është e vërteta çmimit, o Andrea. Po po, po se din. Por është edhe kjo tjetër, pra në rast se ne pse po inati, se inat kam unë, me marr basta plako është inati ma për randi. Randi s'di me qysh përdor lavazovilja. E kupton ti? Ose Ja, s'ka, nuk ka një situatë, një situatë më thuaj, përveç se ai nuk e merr. Unë ta garantoj, unë ta garantoj me jetë. Me Albën ka pas një debat me Albën ai, dhe kaq e ka mbyllur. Tjerat kemi dasht ne, ja kemi dhënë mundësinë ta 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 shfaqi veten e vet ai. Mirë. E kupton? Po Çdo kush në këta. Njerëzit, njerëzit o figurë unë e ndjej, unë e ndjej, sikur e ndjen edhe ti që patjetër që e vërteta vlerësohet, vlerësohet shumë nga shumica e njerëzve, okay? Pra mund të ketë një pakicë që ndoshta s'na vlerëson të vërtetën edhe etj etj. Por ne duhet vazhdojmë të luajmë, absolutisht luajmë, jo të flejmë, se po mendosh edhe mami tu bi me fjet, sikur e thua edhe ti. Po. Unë hajde hajde flejmë edhe në Ja, fletëm gjithmonë 2 muajve, 3 muajve me jo, valla, tani është javë ku ne duhet të tregojmë. Domthon, deri tani nuk kena treguar asgjë. Tani është moment të tregojmë se si, domthon, në rast të tillë presioni, si duhet të menaxhohet kjo situatë. Okej? Dhe ti do përballesh me me provokimet e Big Boss, me ngacmimet e yllit, me gjithçka, me gjithçka. Dhe pse? Thjesht ta thamë me na nxit që duke qenë që ne kena ardhur në këtë pikë loje që nuk durojmë dot më, a kupton të na nxisin se si e si të dalim nga vetja e të ulemi në nivelin e tyne. Njerëzit, më beso, njerëzit Ore, nuk janë budallej. Po për kokën time ti më flet për popullin jashtë. O, po vlla, unë ta garantoj. Sa e njoh, sa shumë. Andre, unë ta garantoj që populli nuk është budall. Ti me që njeh ti më mirë se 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 unë do të më thuash ti më. Vlla kam Do të thuash ti mu pra sepse për kokën time për sa i përket njerëzve të të që përfshihen në formate, e njoh shumë bukur plako. Unë jam shumë i sigurt që edhe më pa më thonë, opa, prite kur t'ja plasi ky atë që di ky. E kupton, po. S'kam, prandaj më vjen hajem ndonjëherë atje në prime, mes prime. Hajem më vlla për drejtën time, kaq. Këta, këta, e, këta, s'di unë, vlla, çfarë na bashkon me Andrea ti? A, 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 guximi, vlla, e drejta. E drejta, bravo. Guximi. Bravo, tani guxim, nuk, ti ke guxim. Je. Nuk, Shiko, është, është, është diçka që ne nuk duhet jemi, por duhet jemi guximtar, por jo budallej. Okej? Pra këtë mund që kena bo, nuk është gjithçka për ne çmimi, Pa. okej? Pa, Dhe këtë pra, duhet ta prandaj po them zbatojmë. Këtë duhet ta Prandaj po zbatojmë. them unë. Andrea, duhet ta zbatojmë. Prandaj them unë që s'më intereson edhe nëse ashtu, e Jo, kupton? jo, s'tu të interesohet edhe nëse fiton dikush tjetër, këtu do këtu ndesh me dalën. S'më intereson nëse Jo. fiton dikush tjetër. jo. Pra nuk duhet na interesojë me fitu dikush tjetër. Tham, ok, në rregull, ka qenë zgjedhje e publikut e tjerë tjerë. Por Çmimi është më i madh. Një kontratë me dike X, o figurë, këtu është një spunto, e vetmja do, do më thonë, çmimi është në rast se erdhi faleminderit, nuk erdhi shnosh. Kjo është një spunto me arrit qëllimin tat, në qëllimin tim. Unë Pra, kam çmimi- natë që të marrë titullin fitues, një si Big Boss apo Erandi. No, s'ka lidhje, shiko. Si e mori? Titullin si fitues. Na, si e mori? Të shi shtrohet pyetja, si e A mori ti do të thush është si puna e këngës tënde malli që ka më shumë Po, klikime po, në tërë po, po, festivalin. po. Që pak çmim Po. doli, por tjetër gjë u bë. Ja ku është sot, e njëjta gjë. E ke bë, ke marrë shembullin më të më të bukur. Ke marrë shembullin më të bukur. Unë e, e bukura jonë është që bëhesh ti me nerva të qetësojnë, bëhem me nerva më qetëson ti. Do thonë kjo është për të vlerësuar, nuk e di. Po kjo vjen inat me atë, me, me atë Ma kërkon, me mu. qyqin e natës aty jashtë, që thotë Jo, po, ja, shoqëria juaj nuk do vazhdoj. Pse mo vlla, ku e di ti mo vlla? Pse tha? S'do vazhdoj vetëm kur jam në Itali, po. Se kur jam në Shqipëri është muhabet tjetër. S'do vazhdoj kur jam në Itali. Kujton ai e kupt e e Sorry, mos është një kudo që shiko, se dakord me këtë zotëri, është një vazhdon në Itali dhe në Shqipëri. Opinione të gjithë secilit vijnë ndonjëherë dhe në karakter se si ti je vetë, ç'është e vërteta. Ndoshta, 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 për shembull Kastro mund t'ia fusi një shoku ti, po unë nuk edhe mendon që të gjithë si vetja, unë nuk jam si ai, e kupton? Mendoj që unë kam sedër. Unë mendoj që është pak ma është pak kam sedër. Është pak ma thellë se kaq ndoshta. Qysh është kjo fut këtë shok, kujton ai se tashti ne, unë me ty, ti me mua, se që, po ta kesh vënë re, plako, javën e... Le se këta bëjnë kot, ta s'din qa fla. Flas, qa flasin tash, s'flasin pastaj. Unë s'kam, unë s'merrem hiç. Po edhe, e, e kish mërzit veten për Basën pse i ka ra. A tha, nuk pëlqeu veprimi i Basës, jam shumë e mërzitur e kështu. Tash i thot nuk jam e mërzitur për veprimin e Basës. Aman, Big Mama tani të keqen. A dal t'ja, t'ja dhe. Po. Prite. E, po si, po si.